O Visi, të lutem, më shpjego. Se po e bën tani miellin dhe nuk bëhet në fillim. Me përzime. Ça faj kam unë? Hajde, hajde, hajde. Zotit për i bër, për i grusht oriz me lom Tani. Viso, s'qike për emision këtë time. Pse? Po s'po më shpjegon. Kush ta që erdha në emision me ti? Unë të mora në emision. Komentoj e koston, jo. Po komentoj çik, po komentoj çik dhe. U erdhë. Të cilët nuk kanë ngrënë mirë këto ditë. 24 orë. Vështirësi. Vështirësi në ushqyerje. Paska kundërshtime për vendimin e Agait, por unë nuk mendoj se kamerat gënjejnë. Edhe një. Më fal pak. Atëherë, fermer. Iliri dhe Zhaku gjatë këtyre 24 orëve kanë thyer vazhdimisht rregullat e komunikuara në spektakël, Jo, ku nuk do të duhej të merrnin dhe të konsumonin ushqime nga ferma në tendë dhe tek Fakiri. Unë asgjë Që nga ky moment, me leximin e zarfit, Iliri, Zhaku dhe Moza mund të kthehen në fermë për të vijuar bashkëjetesën me të tjerët, të cilët gjithashtu Lexoj edhe një herë nga fillimi, të lutem. Atë nga të konsumoni ushqim nga tenda dhe te Fakiri, si Po. ishte? Mba Te lexoj tenda edhe dhe një te herë. Fakiri. Atëherë, Iliri dhe Zhaku gjatë këtyre 24 orëve kanë thyer vazhdimisht rregullat e komunikuara në spektakël, ku nuk do të duhej të merrnin dhe të konsumonin ushqime nga ferma në tendë dhe tek Fakiri. Që nga ky moment, me leximin e zarfit, Iliri, Zhaku dhe Moza mund të kthehen në fermë për të vijuar bashkëjetesën me të tjerët, të cilët gjithashtu mund të relaksohen nga vendimi për të komunikuar. Të premten përgjatë spektaklit do t'ju komunikohet vendimi zyrtar nga Agai. S'e marr vesh. Nomination, life Po is your Iliri dhe Iliri dhe creation. Zhaku, jo Moza. Shpirt. Po pra Iliri dhe Zhaku, jo. Është për vendimi është për Ilirin dhe Zhaku. Moza thjesht do kthehet. Po unë s'e di çka kam bërë, megjithatë shumë mirë, s'ka problem. Come on party, let's go party. Izolo... Do izolohemi tash. Maj meqëm të Shiko, gjithë njerëz këta të dy nuk flasin dhe kam për t'i fut bashkë e Fakiri që Jo, jo. Jo, s'ka më Fakir. Moza, unë Tani, pyeta, çfarë o dalin ndodh të dy, o nëse dalin këto të jo. dy thyejnë rregullat? Dhe përgjigja ishte nominim. E pyeti Sara pyeta unë. Pra. Mësuar që një Agaj ka drejtë të ndryshoj mendje saj. Jo, kur thuhet i gjë mbahet, se çfarë kishte lidhje ka? shkru. Si? E kishte shkru, nuk kishte shkru, do marrët vendimi në Prime. Si? Si, ku e kishte shkruar? Jo pra, Po do të dalin isha në ashtu nominim si të edhe unë e premte. dhiva, E pra. okej, Kështu që Sara do është ta ajo që kishte drejton shkru. fermën dhe do ta caktoj ajo dënimin. Nuk e caktova Do të kenë unë. rrugë. Mu Ai do tha të marrë dënimi, vendimin, di mu tha, çfarë do ndodhi nëse këta e thyejnë? Tek Prime duhet jesh më e vëmendshme. Po, Tek tek Prime, Prime mu tha që nëse këta thyejnë rregullat, nuk respektojnë rregullat, dalin automatikisht në nominim. Po mund të dalim me gjithë Po tjerët mund të ketë në nominim. ndryshu. Jo, po Dalim s'është, në po do nominim. dalin Ato në nominime do marrët një Ne vendim jemi për këto gjithë të dy. nominim. Do dalin, Të dyja gjanat bashkë. Unë e di kaq, që kemi Po pra, arritur po, në është një marrë për të pikë- kemi arritur premten. në një pikë që nominimet do të jenë gjitha gjithmonë siç jemi. Kështu e di ti? Po, ma ka Po, thënë s'është, Agaj, se edhe kam mua pyet. ma ka thënë. S'ka, Ashtu de, dashke ti. Dashka mund, Të dalin ju këta doni dy se të unë dy rregull isha. Jo, mi zonjë, jo, nuk është ashtu. Dali aty ta Mirë. vendosi populli. Po pra do ta vendosi populli, do ta vendosi. E, bëjnë spektakël këto edhe ti të rish, që s'bo spektakël. S'bëj unë, jo. Jo. Unë e shkreta s'bëj. Mirë keq ashtu siç din e kanë bo. Po. Jo, vetëm populli. O, aga, të du, të du, të du. Qiti gjithë nominim, kështu buja gjithë. E vap, e Jemi të vap, gjithë në e nominim. vap, E vap, e vap. S'po e kupton. Hajde. Pa, me pa tjetër, se jam të Du vdek për këto. bukë. Bë politikën. a. Përzihet mirë, i mos Pa. edhe të piqet I ke- mirë, i mos ri i pa pjek. Po, i ke hedhë edhe hudhra atje? Ja, Jo, siguro. okay. Edhe Ato e hodhe e bashkon. Po. Po? Tash i hodha salcën e Domates? derisa ta shumë bashkë me çik paprik, Po. edhe po s'te di shtëri. Edhe kaq, do ta lësh ziej. Zihet grushta. Edhe u bë. U bë, jo, do bëhet kur bëhet. Gëzuar. Desha një shërbim, vetëm një të Okej. Do bëjmë gëzuar? Po. I çik fare. Për gjakun e humbur. Me të më. Ah. Normal. Me ujë më jam. Me mirë ujë. Ah, mami. Kjo jo, se kam la. Gëzë. Mmm. Shumë e mirë. Çobo, po, shumë e mirë, kashmir. Po. Me kanë sjellë më qatë natën. Mbrëma ishin larinët. Gjitha dje. Edhe bujaka. Lamë edhe tani. Çfarë? Si ka mundësi pra që bëhen kaq shumë? E bukura është se ne njoni la tjetri gatu. Po. E gjithmonë do duhet me prit me gatu edhe me i la. Erdhi edhe i zarf tjetër prap. Ua. Jo më burrë se s'ka mu kthy 20 herë me i zarf. Po se po vje zarfi tjetër. Po. Lexoje mirë atë zarf se na vdiqe. Po shpina. Mbase ka ardhur me të njëjtin zarf. Ama ti orizin. Pastaj. Ja ne. Them, nuk hapet dera, se doja me lënë zarfin. Si si? Doja të leja zarfin, po nuk Ah, hapet dera. tha se kishe zarf Jo, jo, tjetër. Jo, nuk hapej, nuk hapej dera, thotë edhe. Po, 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 vetëm kaq di me boti. Viç, o viç. Jo, viç. Jo, jo, jo. unë- S'hapet dera. Unë lërohem ti shtrëngohesh. U, u. Je bo kaps. Mirë se erdhe. Je bo kaps. Mirë se erdhe. Je bo kaps. Prap. O, mirë se erdhe, mirë se erdhe. A shifo? A e ke? Aty e ke. O, e ke, ta lesh aty. Ta vara te, te krevati. Edhe unë kam një surprizë për ju. Po për ne që na e ka fut, ne ka gjetë si proces. Po ne ne që vazhdojmë gërmojmë, e ne i ka gjetë këtë. A i di kështu? Kush ka gjetë lekët? Ka gjetë i normal apo? I gjete lekët vjeçën? 9500. Sa do gëzohesh aty gjeje ti. Kena bo muhabet. Kena bo muhabet dje ke Marina Orikum. Liri fliste një orë, unë isha vetëm. E kam parë, e kam parë. O viç. Vici, vici, që moj dukum se ti është. Vici, vici. Moj e dukum se ti është. O viç. Nëq. O nëq. O Zhaku, pytet gjë si ishte puna? Po jo, pra s'më ka thritur. Se marr vesh si është puna, unë s'di që të kem bën ndonjë krim. Megjithatë s'ka problem, nuk kam frikë nga ndëshkimi. Ai kaçi, një di. Ai kaçi. Erdi Casanova, Erdi Casanova me Rob Dishan, me tjatë po. Po ç'të?